O, Stavri, mos Stavri, çam ka gjetë, mos Stavri. O, Pse na solle këtu në polici, më Shpëtim? Stavri. Duket se më tradhton gruaja. O, ta që gohesh! Që të shikosh, ma ju të e ziti, ma ju të e ziti, ju të e ziti, ma mu më vi këtë truri, ma. A ju të e ziti. Ti vazhdon me atë gruan që bën fëmijë të zi, ha? O, Stavri, do ta mbyllësh gojën apo jo? Gruaja ime më tradhton fshati digjet, ajo krihet, a je interesit apo jo? Hajde, mos u mërzit, mos Shpëtim, mos u mërzit. Puna është se nuk e di me kë më tradhton, mor burri dheut. Jo, më jo. Po, po, di unë se si ta gjesh se me kë të tradhton. Një shoku im kishte e tradhton, një shoku im kishte një shok tjetër që e tradhtonte gruaja me një murator. Jo, mo jo. Po. E di pse se si e kuptoi? Se gjente poshtë krevatit tulla edhe llaç. Jo! Po. Jo! Po, ishte ndërtu muri aty poshtë krevatit. Jo! Po. Po mu më tradhtoka gruaja me i kalë, molla! Çfarë? Po një ditë poshtë krevatit gjeta kalorësin, mor! Po ta shikosh! Po të të shikosh, ma je të Po ta shikosh! Po je, ma Po shyqyr, mo shyqyr. Ku është ky polici, molla? Ku ke nevojë për shtetin asnjëherë s'e gjen shtetin këtu? Jam banjo, kthehem për 1 orë e 45 minuta. Çfarë thot ky molla? Shkojmë ke banjo. Hajde Stavri, shkojmë ke banjo, nuk pres dot më. Stavri nuk pres dot Se më. nuk e fut dot aty. A zonë me, kusha? Kusha aty me? Zoti polic, jemi ne, Stavri dhe Shpëtimi. Si the? U bune ti. Be... Më fal, zoti polic, me kë e ke? Ja, se kisha me ty, e kisha me diçka tjetër këtë. Hajde, të lutem. E, i sekond, serdha, i sekond. O, zoti I sekond, më Hajde, të lutem. I sekond, më vëlla, i sekond. Qa bë të më? Ka dalë, më, sleni, sleni me punu, sleni, më vëlla. Po e shoh, na fal, na Që fal. kë? I sekond se duhet që puna deri në fund. Ashtu, e, bëjmë ritualin njerë. Kush është Shpëtimi këto? Unë jam që mos qofsha. Ky është që mos qoftë. Ha, ha, më, ha, për qa keni ardhë? Ha, fal. Zoti polic, kemi ardhur se mua më tradhton gruaja Shpëtimit. Ha vazhdo më mirë. Po, Qa Stavri. du më së tëmri, që i të Po, Stavri, thonë mos më ta bëj lom shoh burri dhe o zëre të vajti tensioni 82. Ha, më shpejt. Puna është morti se mua më tradhton gruaja mor zoti polic. A, atë thash dhe unë. Do me thënë, Shpëtimin e tradhton gruaja ime. O, Qa thu mor Stavri, na lera atë pa E zotin. ju bëme se na bot lëmsh, na bot lëmsh. Higane. O zoti polic. U lutem ndihmo mor zoti polic. I sekondë. Qa ke më Shpëtim? Qa ke më Shpëtim? Po më tradhton gruaja mor E burri. morëm vesh edhe se s'ka ndodhur ndonjë gjë gjithëve ne, do më thonë vetëm ty tradhtoi gruaja, s'ka ndonjë gjë. Ama, ama, Qa ama. ka më për të çudit, qa më kë më bë? Hej, zoti më më. Ama mor zoti polic. ashtu. O zoti polic. Ma shif atë, ma shif. O zoti polic. Ha, ma qa ka ndodhur? Puna është unë nuk e di me kë më tradhton mor burri dhe. Qa do mor vlla, qa do mor burri dhe, qa ke mor burri, qa ke si, qa ke, a ke fakte mor zotri? Fakte? A ke fakte? Kemi fakte, kemi. Ha, mor, zoti. Kemi se s'kemi fakte. Ha. Se e ka parë gjithë lagja e ka parë. Se e tradhton tek divani që e ka ke dhoma gjumi që e kanë gjithë me dritaren. Tradhton te divani? Po, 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 ja. Te dhoma gjumit? Ja, ja. Ja. E mora vesh, e mora. Po thot Ganiu ty si ta shmangësh këtë mërë. Faleminderit shumë. As do me ta thdu mo. Po. Shit divanin mor zotri. Qa zoti mor burri. Bravo. Bravo. Ja. Ja. O Gani. Ja. Ja, ma ja, i sekond se vjetin trego këtu divani jo ne, pse fakte janë këto? Ja. Nuk tradhto gruan përgjithësi. Se më thaj shoku im i ditë, isha tu rrujtu një ditë të rrojtori aty po shtëpis, edhe vjen njoni te dera e rrojtorës. Thot mu, o Gani, o Gani, po tradhto gruaja me njonin te hoteli Romirit. E di si u bon apo ja? Një të nrejt, varape, varape, varape. Da jersa më shko të këshë. Varap shkova aty te hoteli, i pashtu bo dashnit e ty më vë. U qetësova ma zëre. Pse mor burri dhe? Si ishte hoteli Romirit më vlla, ishte qirë, si qirë. Të tjetër më vlla. Ja, tu ke fol, tu ke fol bukur. Bravo, bravo. Një sekond mor burr. Puna është se unë nuk e di kush është për fytyrë mor burr, nuk e njoh mor burri. O, Shpëtim, shiko si është problemi. A tregoj unë si bëhet kjo punë? Po. Hajde çik këtu. Po. Hajde çik këtu. Shko, shko, Një gjë shko. tash. Shko vonë në shtëpi. Vonë alla, ik vonë, vonë fare. Po. Pa. Pi boju ta fare. Shko në shtëpi, zëgërdhi e ndru grun. Bravo. Pra, e zgërdhin atë ndru, ta atë ndru, edhe tak do të shohësh ndryshimin ditën e dytë. Bravo. Qa ndryshimi, Ja, zoti, qa ndryshimi? Këtu ke fol bukur. Bravo. Një sekond më Stavri, një sekond se si ju tradhton juve gruaja më tradhton mu. Qa ndryshimi thuti më? E bone më gjitha, shkova vonë në shtëpi. Shkova tap, e zgërdhiva ndrun, nuk pash asnjë ndryshim, ajo vazhdon krihet, fshati digjet, mu më tradhton gruaja, le mo por Jo, pa këtu, këtu fole gabim ti Shpëtim, këtu ke folur gabim, se mua më Ha, ma shoku, su, Tavri. shoku, shoku Gani, Pa, pa. unë e kam provuar vetë me jetën time. Ashtu. Shkova një ditë vonë në shtëpi. Ja. Po vonë fare. Sa vonë, Mustafi? Po themi ora 6 e gjysmë mas ditës. Pa. Po, po. Shumë mirë, shumë mirë. Gjashtë, do unë Po, po, po. Tap! Po, kishe, qa kishe pi? Tap fare, po, Po ti sa, kisha më pi- sa? Ti kisha pi suko, po them suko kisha pi. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Ai shumë kisha pi sa, nuk e di, po dy kisha pi patjetër. Po, po. Edhe suko me lëng molle. Bravo qoftë. Edhe edhe me lekë të shtëpisë. Shumë kisha mirë, ble. bravo qoftë. E rroftë 8 marsi. S'ke nevojë më vlla, s'ke nevojë, vazhdo të shti. A shkove në shtëpi, a e zgërdhive drun? ha? Shko, A daj në rrugë? Shkova në shtëpi, a Ha? kuptoj, po, do më thënë, ma gjithë ti skandali që Po. bëra, se nuk di, do më thënë, njeri, si shkoj burri në shtëpi në 6 e gjysmë mas ditë, nuk kam pa. Po, e qartë, e qartë, e qartë. Në këtë farë feje? E qartë, e qartë, su tabri, pa, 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 pa. E rafa grun. E rafe? E rafa grun. A pe ndryshim? Direkt ditën e dytë ndryshim, direkt. Që ndryshimi, pe? Fillova të hecja pa paterica. Ja. Pa lemo, por, pa lemo. Pa Pa lemo, ka zoti dalë- polic. ka- Unë e kam hallin, a kupton ti ku më ka ardhur? Dakor. S'man mo mor burri. Dakor, Shpëtim, mos u shqetëso. A do me denoncu? Po. Ti fol, unë po shkruaj. Ha, po, Shumë nisi. mirë. Hajde, mos e pike. Bravo. I sekond. Bëkër, filla. Po. Unë Shpëtim Fadziu, i lindur në vitin 1962, i martuar me atë qelpsinën, e lindur në vitin 1967. E, zoti Gani, ku je? Ha? Ku je? Në zyrë, më vlla. Jo, jo, them ku je me me Ha, jam këtu. E, denoncoj dy pika kam shkruajtur. Mirë, mirë. Du ta denoncoj se nuk duroj dot më. Ma ka sjell shpirtin majit hundës. Unë gjithë shkallët e pallatit, komshin nga mbrapa. Shp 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 shp. Ça keni them? Ça keni? E di që ajo më tradhton. Do ta ndaj. Qelpsina ma ka nxi jetën e poshtra, zuzarja e përdala. Pik. O Shpëtim. Po. A e ke bezdi me shkrujt vetëm pikë se e kishe gjatë atë. Aman, man. Jo. Pikë. Ja, po. po. Bëkër. O, zoti Gani. Bëkër. Tash. Puna është se unë nuk e di kush është mor burri, thotë, po mi. O zoti, një gjë të shi se ty duhet me mësu si me zon grun nga fili herë. Ashtu, a? Ashtu, se e, policia e shtetit ka zonë edhe shtetin nga fil, se ka grun ja, tatë. ja, këtu ke fol bukur, këtu ke fol bukur. Faleminderit shumë. Ha, mër qelpcina u bon ti u mër, po se na çmenet, Po. nëse na çmenet. Tashi, shi si zehet gruja nga fil. Po. Su tabri, një gjë këtu. Po. Ti do bosh taksirat e ke, do bosh gruan e shpëtimit. Jam shumë dakord që të bëj gruan e shpëtimit. Bravo, qoftë. Shumë dakord. Ti shpëtim, ti shpëtim taksirat e ke, do bosh shpëtimin që ze gruan nga fil. Po, jam shumë dakord që ta bëj shpëtimin. Shumë dakord. Shpëtimin. Tashi, taksirat unë do bëj dashnorin e gruas tate, ku më gjejnë mu këto Ja. gjona tashi. Taksirat. Këtu ke fol bukur. Tashi. Tashi. Unë do jem këtu duke ashtu zhuku zhuku me gruan tate. Bukur? Do vish ti, do një gjojmë ty të ardhë, unë do futem te dollapi me demek aty, ashtu, dhe ti do vijë të pysi ty, ku ti s'do tregosh asnjë gjë. Nuk do tregoj. Do thush vetëm fjalën nuk e di. Nuk e di. Ta bëjmë provë tash. Po. Ku shkoi Qelcina? Nuk e di. Shumë bukur, shumë bukur. Ik shpëtim edhe bëhuni gati. Ja tash ta bëjmë ne, e të mësoj ty Ganiu, mësoj Ganiu si me e zon gruan ty. Ha moj si je? Nuk e di. Si po të shkojnë punët? Nuk e di. Ku e ke fut atë qelpsinën? Nuk e di. Nuk e di. Çe jeni këtu më? Jam marangozi. Ça marangozi më? Marangozi më, më tha gruaja jote, mori telefon, hajde rregullo dollapin se ka mola. Ça molash më po ti je lakuriq? Jo më! Sa ta kanë molat këtu të ti më dhe. Ha më burra, pse ma kështu kapën, ma po ja më nuk kapën shumë. A pëlqeu, a pëlqeu. Ja më nuk A kapën. marr burit dhe tash lutem shumë tash marr burit. Aman, më mlimoni. Zoti polic, A marr zotri. neve kemi fakte. Ha marr su tavri shyqyr Ne më su. të dy njohim zërin e atij personit. Ka fole? Po, po, ai ka fol bile se kemi edhe të shkruar në letër. Ja. Po, po, ja këtu e Çfarë ka kemi. thonë, me? Ka thënë këto fjalë tekstualisht. Po. Oh, oh, ta hongsha zemrën, sa e mirë që qeke, oh, kaq. Shumë mirë. Si t'ja bëjmë zoti? Tashi, shiko, Po. do t'ju a gjej unë tashi. Ta Po. gjesh, Qose e njihni nga zoni, Po. do mbledh ca njerëz unë këtu t'i Mbledhim, bëj për të fol, mbledhim. mbyllni syt e ne gjeni. Po. A, shu ti mojmë, çoti. Zoti Gani, Ço, ha. kape atë personin aty, të dytin aty se ka hyrë një herë pa radhë ke certifikata. Pa, ma, ta shiko. Po, po, kape, Çoj çik kape. ti dyti, çoj çik. Çoj se na gjeke vesha me të zeza. Dili çik atje. Hajt, hajt. Shumë mirë, shumë mirë. Dhuroni një dorë të kitje këtyne se kanë emocione. Ço, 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 ço. Ço, shpejt atje. Shpejt, hec, hec atje. Hec atje. Që që ka gjem në gjë këtu ne me ço. Ço ti, ço. Ti me ti, ti, ti. Ço, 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 ço çik, ço. Hajt, hajt. Hajt. Hajt se. Do ta shpërndajmë, do ta shpërndajmë kërkimin Po si, gjithanej. po si, po si, Faleminderit po si? shumë. Këtu, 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 këtu. Këtu, faleminderit shumë. Tashi, të lutem, mbylli sytë Shpëtim dhe gjeje me zo, lutem. Lexoj çik, po me zo t'lartë, e lexoj çik. Oh, oh, ta humbsha zemrën, sa i mirë qoke. Oh. Pa me Shpëtim. Jo, nuk është ky, nuk është ky. S'është ky, ha? Jo, jo. Lexoj ti shoku, mos qesh më bërë se kam për tras mren, qafsh aty, ha. Oh, oh, ta hongsha zemrën, sa e mirë si qenke. Oh, Më fal, zoti Gani. Pa. Ai tipi ato ohët mund t'i bëj më të mëdhaja? Bëj më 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 bukur, Më fort pak. më fort. Një gjë, i bë kështu se ndoshta si ka të vetat, ndoshta të vetat ka ah, ah, ky, s'e dim. Ha. Bëj më, oh, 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 ta hongsha zemrën, sa e mirë si qenke. fort tu tashi. Oh, Oh, të moshët. Jo, jo, ai, ai i kishte ohët më të forta. Lexojemi nëse Oh, oh, ta hëngsha zemrën sa e mirë si Ka dal, ka dal. Që lexoj kështu? Lexomi. Ë, ë. Ta hëngshe zemrën. O, sa mirë si qeke. Ë. Oh, ky ishte zëri. Se ka pistolet ky tipi këtë fut në burg. Se ka polici. Jo, më jo. Se ka polici. I se ka, Shpëtim. A ishin këta këtu ma? Jo, jo, nuk janë ato zoti Atëherë, na polic. falni për shqetësime, një duartrokitje, ju lutem, urdhnoni, urdhnoni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Polici. Është polici. Tashi, një gjë, unë bona pa mundërën si me thonë. E shof, e shof. Faleminderit shumë. Tashi, unë e di që ti do vish prap për ta kërku, po Ma bëj hallall zoti Mirë Gani, pasi. kam ranë qaf kot. S'ka gjë. Ej, një gjë, Shpëtim. Thuj grus na bëjnë një gjë për të hongër se sharrun për të hongër. Hajt mos. Hajt mos shatika. Të korruptuar. Hajde, mo, hajde, mos e ka pistolet. Burg, burg. Na na.